Është momenti i komunikimit për jafshëm lidhe me zhvillimet të fundit që kanë bëjnë me Gjermanin, por jo vetëm me kolegët e Deutsche Welles. 5 vjet pas vërshimit të refugjatëve në Gjermani, qeveria e Gjermane miratoi një dekret me të zgjatet rregulloria e Ballkanit Perëndimor për punësimin në Gjermani të shtetasve të Ballkanit Perëndimor. Për më shumë do të kem tani komunikimin me Auron Dodin e Deutsche Welles. Auron, të përshëndes, lajm i mirë nga Gjermania në këtë kohë pandemie që Gjermania vazhdon të marrë punonjës të huaj apo jo? Po, padyshim. Vullneti i mirë i politikës në Gjermani. Po të kemi parasysh se bëhet fjalë për lejimin e punonjësve të pakualifikuar nga Ballkani, për cilët, siç dihet, Gjermania ka më pak nevojë. Megjithë pandeminë, degë të veçanta të ekonomisë gjermane, si për shembull ndërtimi, vazhdojnë të përjetojnë një bum dhe ka nevojë për punonjës. Kështu e komentoi ministri i punës së Gjermanisë Hubertus Heil vendimin e qeverisë për zgjatjen e rregulloris së Ballkanit Perëndimor. Me dekretin qeveritar, rregulloria e Ballkanit Perëndimor zgjatet deri në vitin 2023. Në këtë mënyrë, do të kenë mundësinë të vinë këtu edhe më tej, edhe punonjës të pakualifikuar nga Ballkani. Që të marrin vizën, ata duhet të tregojnë se kanë një kontratë pune me një firmë në Gjermani dhe të aprovohen nga Agjencia Federale e Punës. A ka ndonjë element të ri në rregulloren që zgjatet? Për të interesuarit vetë jo. Ka një kufizim për numrin e përgjithshëm të atyre që do të pranohen. Një kufizim në 25.000 vetë në vit. Kjo shifër u vendos në bazë të lejeve të punës që ka dhënë vjet Gjermania për këta punonjës. Në vitin 2019, Gjermania dha 27.000 leje pune për shtetas nga Ballkani Perëndimor. Pra për shtetas nga Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Kosova, Mali i Zi, Maqedonia e Veriut dhe nga Serbia. Kujtojmë që rregulloria e Ballkanit Perëndimor u aprovua në vitin 2016, pas rritjes së numrit të kërkesave për azil nga shtetasit e Ballkanit Perëndimor në Gjermani. Dhe pasi Gjermania i shpalli këto shtete, shtete të sigurta të origjinës, pra me të drejta minimale për të marrë azil politik. Rregulloria e Ballkanit Perëndimor është e ndryshme nga ligji i migrimit, që hyri në fuqi në Gjermani në 1 mars të këtij viti. Me këtë ligj u lehtësohet ardhja vetëm punonjësve të kualifikuar nga jashtë Bashkimit Evropian. Shtetasit që kanë ardhur këto vite nga Ballkani Perëndimor, në çfarë profesione punojnë aty? Punojnë kryesisht në sektorin e përkujdesjes për të moshuarit, si infermier, në gastronomi dhe në ndërtim. Sipas Institutit për Kërkime të Tregut të Punës dhe Kërkime Profesionale, ata janë integruar në tregun gjerman punës. 58% e tyre punojnë në vende pune që kërkojnë nivel punonjësisht të kualifikuar ose më lartë. Prandaj politikan nga opozita liberale të FDP-s e quajtën krejt të paarsyeshëm kufizimin në 25.000 vetë në vitë. Ekspertë të kësaj partie thanë se për aq kohë sa ardhja e tyre varet nga një kontratë pune, nuk mund të vinë më tepër punonjës nga sa ka nevojë Gjermania. Veç kësaj, Agjencia Federale e Punës verifikon nëse për vendin e tyre të punës ka konkurent nga Gjermania apo nga Bashkimi Evropian. Edhe këtu kemi një dallim me ligjin e imigrimit të këtij viti. Me këtë ligj, shtetas gjerman apo të Bashkimit Evropian nuk kanë përparësi për vendin e punës përballë shtetasve nga jashtë Bashkimit Evropian. A ndikon recesioni ekonomik ku ka hyrë edhe Gjermania në një qëndrim më të rezervuar ndaj punësimit të huajve aty në Gjermani? Fakti i zgjatjes së rregulloris së Ballkanit Perëndimor flet që jo, të paktën jo në masë të madhe. Padyshim, frika e pushimeve masive nga puna në Gjermani për shkak të krizës koronas solli këtu një stepje, disa mujore. Por shoqata punëdhënësish thanë këto ditë në medie se mungesa e punonjësve të kualifikuar vazhdon njësoj, edhe në pandemi për Gjermaninë. Mungojnë 1.5 milion punonjës në industri dhe shërbime bazë, si në teknologjinë informative, në shëndetësi, në ndërtim. Ky ka qenë një nga faktorët frenues të produktivitetit në Gjermani. Dhe së fund me Auron, mbushën saktësisht 5 vjetë që kur kancelaria Merkel hapi dyert për refugjatët dhe u tha Gjermanve, ne do t'ja dalim banë. Aja doli Gjermania banë? Pa dyshim që po, por me një çmim. Hapja e kufirit të Gjermanisë atëherë për refugjatët që vinin nga Hungaria, Austria dhe në kufirin Bavarez, i ndan edhe në sot Gjermanët. Në 2015-ën erdhën në Gjermani nga 850.000 deri në 1 milion refugjat. Shifra më e madhe pas luftës dytë botërore. Në vitet 2015 deri 2018, Gjermania pranoi më shumë refugjat se çdo vend tjetër i Bashkimit Evropian, më shumë edhe se Italia dhe Greqia.
Një pjesë e këtyre refugjatëve tashmë janë kthyer në atdhe. Të tjerë që mbetën kanë marrë strehim për kujdesje dhe kushte jetese që u haruajnë dinjitetin. Kultura e mirëseardhjes e gjermanëve në atë kohë ishte impresionuese. Për sa i përket punësimit, tregu gjerman i punës dëshmoi se ka fuqi integruese. 49% e refugjatëve të viteve 2015-2016 sot, 5 vjet më vonë, punojnë. Kjo ndonë se shumica e refugjatëve që erdhën atëherë qenë punonjës të pa kualifikuar, kurse ekonomia e zhvilluar e Gjermanisë ka nevojë kryesisht për fuqi punëtore të kualifikuar. Aron, të falenderoj për komunikimin edhe për gjithë informacionet që përsot.